Ekzekutivi Ferizaj to ditë është duke përgatitur draft rregulloren e re për taksa, tarifa, ngarkesa dhe gjoba komunale. Për këtë rregullore është mbajtur edhe diskutimi publik, ndërka shpritet që në seancën e shtatorit ajo të dalë për miratim. Drejtoresha e financave Sebahate Ajeti tregoi se ndryshimi i kësaj rregulloreje ka për qëllim rritjen e të hyrave vetanake të komunës si dhe ofrimin e lehtësirave për disa kategori të bizneseve. Kryesisht ka ndryshuar çmimurja në gjendjen civile për dokumentat zyrtare, sa i përket certifikatës së martesës, certifikatave për lindje, certifikata janë shtuar certifikata për lajmërim të personave të vdekur, domethënë certifikata e vdekjes. Po ashtu do të ketë edhe gjoba për lajmërimet me vonesë të lindjeve. Po ashtu në drejtorinë e financave ka ndryshuar kryesisht çmimi i pronave në shfrytëzim seansi dhe i lokaleve të komunës që janë me qira për momentin. Kanë ndryshuar në drejtorinë e zhvillimit, në drejtorinë e kadastrit, kanë ndryshuar çmimurja, matjet për disa kategori, si që janë shoqatat e dola nga lufta, familjet e dëshmorëve, shoqatat të burgosurve politik. Kryesisht janë ndryshimet që nuk variojnë edhe shumë çmime të larta, mirë po kryesisht për disa janë hequr, në përgjithësi janë hequr pagesat, për disa të tjera janë ulur, ose edhe për disa tjera janë rritur, por jo në shumë të lartë. Me të bërë publik ndryshimi rregullorës për taksa, tarifa, ngarkesa dhe gjoba komunale, drejtoresha financave thotë se në zyrat e kësaj drejtorie ka pasur fluks të madhë të qytetarve dhe bizneseve që janë interesuar për këto ndryshime. Por, në anën tjetër, tek diskutimi publik, ajo thotë se nuk është e kënaqur me pjesëmarrjen e publikut. Momentin që ne e kemi plasuar në asamblinë komunale për të hudhën në diskutim publik rregulloren, të nesër me në kam pasur kërkesa, ankesa nga bizneset kryesisht për çmimet që janë përcaktuar në bazë të rregullores, mirë po edhe pse është paralajmëruar me kohë dëgjimi publik, do të thoya që jemi relativisht të kënaqur me pjesëmarrjen e tyre në kuvend, ditën që është mbajtur dëgjimi publik, duke pasur parasysh dëgjimet publike kryesisht mbahen për të parë kërkesat, ankesat e tyre, që në mënyrë që momentin kur të dalë rregullore për aprovim në kuvend, ne t'i kemi parasysh të gjitha këto edhe në mënyrë që në të ardhme mos të kemi ankesa individuale apo të një pasnjeshme të cilat mund të hasim mandej në ditët e punëve në vijim. Po, si do që t'jetë, e kanë parë të rrugës, ndoshta kanë qenë të preokupuar me obligimet e tyre dhe ata ditë nuk ka mundur të jenë, mirë po gjithsesi ne jemi në përgatitjet finale të rregullorës dhe besoj që në seancën e muajit shtator në kuvend do të hudhet rregulloria për votim, nëse do të ketë edhe aty ankesa ose diçka po të shtuar apo. Me ndryshimet që ka para parë kjo rregullore e re, sipas drejtoreshës Ajeti, përfitues do të jenë qytetarët e këtushëm me çritja të hyrave, do të mundsojë realizimin e projekteve të nevojshme për ta.